Jemi sërish në breaking, të ftuar në këto momente në studio kam antarin e kryesisë së Partisë Demokratike, zotin Çlirim Gjata. Mirë se vini, zoti Gjata. Mirëmëngjesi. Do ta nisim më njëherë me zhurmën, shamatan, kaosin, konfliktet e zhvilluara këto ditë. Ka qenë një situatë vërtet kaotike, sidomos për rithemelimin, duke nisur që nga ajo që ka ndodhur dy ditë më parë në parlament, e më pas zhvendosja e protestës poshtë shtëpisë ish-kryeministrit Berisha. Ok, nuk është kaotizëm. Ta të më lërë interpretimin tim. Dakor, dakor, interpretimin tim. Them një situatë kaotike përsa i përket asaj që ne pam në parlament. Ajo është për shkak të rrugës pa krye ku Edi Rama me Elinida Nikollën e kanë futur parlamentin. Domethënë Edi Rama sa e urdhëron se Elinida Nikolla s'ka shpatulla për të mbajtur veprime të tilla politike. Partia Demokratike kemi thënë stërthënë dhe tek juve kemi argumentuar, kërkon komisione të ndihmore e drejtë kushtetuese, kontrolli opozitës me majorancën. Le të jetë kush të dojë majoranca, le të jetë kush të dojë opozita, kushtetuese. A duhet të shkojnë kushtetuese tani? Si? Ju thoni, kërkojmë komisionet e timore parlamentare. Po, është marrë një vendim, tani hapi i radhës, cili do jetë? Një sekondë, tu nuk flitet, më falë, çështjet nuk janë civile o administrative, jemi në politikë. Civile administrative, dy komshi zihen për një çështje prone, nuk mund të zihen më shumë se sa me 4-5 fjalë, se ndryshe hyn policia. Shkojnë në gjykatë, zgjidhen në gjykatë, dhe vendos gjykata. Në politikë është ndryshe, jemi në luftë politike në parlament. Janë 5, minimumi 520.000 vota vetëm me 14 maj. Po e lem 2021-shit, po përflasim 520.000 shqiptarë. Dhe shumë më tepër se kaq, që për shumë arsye nuk kanë mundur të votojnë, që janë pro kësaj opozite. Janë me këtë dhe kërkojnë të përfaqësohen nga kjo opozitë. Kushtetuta thotë që kjo opozitë duhet të kontrollojë majorancën. Me komisionet i morën njëra rrugë politike është. Ai nuk ja jep. Kjo ka sjell pra parlamentin në këtë lloj kaosi. Mos funksionimi e ka futur Edi Rama. Duke shkelur të drejtat kushtetuese, hapur, dhe këtë e pranojnë të gjithë. Dhe nuk japin çarkan. Tipike vendit nuk jep asnjë llogari. Kështu vendosim ne. Të paktën në Rojë thoshte kështu do populli, kështu do partia. Edi Rama as këto nuk i thot. Ka vendosur mos e jap. Pra kjo është çështja. Demokratët dhe shumë qytetarë, se kjo më ka bërë përshtypje para dy ditë, shumë qytetarë u mblodhën para parlamentit me thirrjen që bëri Partia Demokratike dhe Sali Berisha, që të mblidhemi për çështjen e deputetëve që janë përjashtuar tashi. Çështje së mungesës së komisioneve timore, por i shtohet dhe përjashtimi 19 deputet. Më falni vetëm 30 sekonda t'ju shpjegoj diçka. Qofse një deputet përjashtohet nga kuvendi, përjashtohet si ta shpjegoj për veprime ekstra parlamentare, për sharje, për fyrje, për gjëra që s'kan lidhje me punën në parlament. Është pak a shumë po e banalizoj. Nxënësi klasës që për gjëra që s'kan lidhje me mësimin del për jashtë nga këta. Po një, ose dy, ja, hataja, tre deputet. Po janë 19. 19, 21 deputet janë tre grupe parlamentare e ndërruar. Ti nuk mund për jashtë është gati tre grupe parlamentare, së është problem politik, nuk është në zëndës klasë aji. Tani duhet gjesh gjithje politike kur 19 vetë a bëhen për të për jashtu, si kur hatane zotit të bëhen, kjo është problem politik. Nuk është më çështje. Problemi politik është mungesa e të drejtës kushtetuese, mosdhënia të drejtës kushtetuese për komisionet e timore. Ajo që thoni ju që duhet shkojnë gjykata kushtetuese, po ajo është. Nuk është se do ndrisë në gjë të madhe gjykata kushtetuese. Tani që është bër fakt, ju vazhdon kur them ju për shembull Partia Demokratike vazhdon aksionin opozitar, po, ndërkohë që e vetmja zgjidhje për momentin në gjykata kushtetuese. Çfarë falin? Ju e keni dëgjuar se po debatojmë tani, nuk ju pyes, kuptoni mënyrën time të folurit, nuk ju pyes. Ju e keni dëgjuar kryetarin e gjykatës kushtetuese para sa ditëve kur ishte që konferencë për shtyp. Se çfarë ka që kryetari i gjykatës kushtetuese konferencë për shtyp sqaroi gjërat po nese, se flet me vendim, nuk është politikane. Por, dhe tha e pa imagjinueshme të mos zbatohen vendimet e gjykatave. E kishte rastin për ish-ministrin Gjaçka. Gjaçka, po. Po. Aty ka shkelje e para, si janë dhënë bashkëshortit e saj është cilësuar me VKM nga majoranca person strategjik Kudiun, që ishte investitor. Dhe ka konflikt interesi se ka votuar kjo për burrin e vet. Kjo e përjashton i heq mandatin, e ka ligji më rrezës mi të bardhë, shumë e thjesht. Tani, gjykata kushtetuese ka kthyer, kjo është shkelje gabimi gjykatës. Po kjo është çështje e ne juristëve që interpretojmë mendimet e gjykatës kushtetuese. Për efekt më tepër debati ose doktrine. Ja ka kthyer, ka thënë parlamenti, trajtoje, i detyruar ta trajtosh, ti ja heq apo jo mandatin, pastaj ndërhyn gjykata kushtetuese. Nuk e bën Edi Rama, ka një vit sa ka.
Dhe doli tha pse nuk zbatohen sa vend. Dhe ju më thoni tani të shkojmë gjykat kushtuese. Ja e fituam të drejtën e komisionit parlamentare. Se zbatonet i Rama? Ja më ku e ke presidentin. Atërë më thoni ju, kush e fut parlamentin në kaos, vëndin në kaos, në anarkinë dhe stabilitet? Opozita që kërkon të përfaqësoj qytetarët në drejtët e tyre kushtuese? Apo kuj që jafohon dhe drejta? Ka që thjesht është? Ndërko, ne pam një sken të pazakont dy ditë më parë në parlament. Si do ta konsideroni pikërisht atë pamje që pam të një parlamenti ku opozita mungonte, pasi nuk u lejua që të ishte prezente brënda në sallë? Dëshira e brëndshme, e që duhet jetë një psikolog që të trajtoj të mamë ato shprehet e dura, e Edi Ramës që të ketë një parlament bosh. Një parlament ku gjithë si kohët e në mërojgjës në ngrejnë dorën. 5 minutët e para ashtu e kishte. Parlamenti nuk mbahet me gardist, me policë. Nuk mund të ambash të drejtët kushtetuese janë të drejtët kushtetuese. Nuk ashtu, rrethoj e parlamentin mos le deputetët të hyjnë brenda. A kupton ku e ka kata ndisur tani? Problemi edhe njëherë ju thash, nuk është përjashtu një deputet se shau me fjalë jo etike. Se sa ka share Dirama me fjalë jo etike që ka thënë që kemi pare Diramën e se ka përjashtu kush, po tjetër historik kjo. Edhe Ahmeta i tha e ka deklaru para gjithë dhe do të qoj në të që mu smazëko, ja, sepse përjashtu etike. E tjerë. Por, i thash edhe më parë, ja e përjashtoj një deputet, ja dy. Po që erdi punat 10-19 deputet, 23 grupe parlamentare, më nuk përjashtojnë me një 3 grupe parlamentare, o kryetare kuvendit. Ty tash të kërkon zgjidhje politike, je në një problem të rëndë politik, je në krizë politike. Sikur kaq, po i lëm gjithë tjerat me radhë. Sikur kaq. Ulu dhe zgjidhe këtë punë. Kush është zgjidhja? Jepja morë komisionet limore parlamentare. Jepja. Që nuk kanë, se për shembull me komisionet limore. Janë komisionet limore, është edhe komisionet limore janë. Mora këtë më këtu ka, falë. Oreksi shtoj duke ngrënë edhe janë disa falë, kauza që kanë mitur opozita. Një sekonda një, se kujti shtohet oreksi duke ngrënë, aj që ka të drejtët kushtetuse? Tani, qështja e reformës zgjedhore, nuk duhet të vendosë, është problem shumë i malë se reformës zgjedhore, nuk mund të vendosë Edi Rama me majorancën, se kush do përfaqësoj opozitën, apo këtë do përfaqësoj opozita, kush do drejtoj opozitën, këtë do vendosë opozitën e për komisionit e këti, apo komisionit e ati. Nuk mund të vendosë majoranca këtë. Kjo është parimonë shumë, se s'ka demokraci, po e vendosë i majoranca, s'ka më opozitë pas taj. Qa reformën zgjedhore do bështi në qovë se Edi Rama thotë që do vi filani nga opozita. Tjerët nuk i njohë. Lërja opozitës të zgjidhë, kush ka shumicën, le të zgjidhë, në demokracive për në shumica. Pra nuk është që është e oreksi, janë të drejta të gjitha këto që duhen ndërmarë. Atëherë, qa mund të bëjt tjetër opozita? Qa po humbet opozita? Opozita nuk po humbet për kundrazi, ndërhyrja e opozitës duke bërë opozit, sepse fillimi ishte dizastër i vitit 2021, nuk ishim fare, nuk ndije i opozita fare. Edhe ndodhen ato që ndodhen, jo vetëm opozita, po dhe qytetarët morën shumë zemër nga kjo, kanë fillu, ka kohë të më thënë, veprimet e forta politike opozitare, të cilat quen në bashkimin e grupit parlamentarë dhe të opozitës. E të gjuhet deklaratën e Gazmen Bardhë, ka komente nga më të nëryshme, nga më negativet, i shqituri blere, këto tipike shqiptare balkanike tani, gardhi fshatit, o zoti malë, i dim të gjëra. E deri tek pozitivet konspirative. Si e pa veprimin e zotit Gazmend Bardhi që po ta them unë tani, vetëm deri tek ato komentet pozitive konspirative që shkoi në Washington, mori një porosi, erdhi u bashkua me Berishën, asnjëra nuk qëndron, më kuptoni drejt. U bashkua si pasojë e veprimit politik. Tani pse nuk e duan Sali Berishën? Sepse pikërisht është i aftë për këto gjëra të arrijë me veprime politike urdhër ku arriti. Bashkoi grupin parlamentar dhe Partinë Demokratike. Do shkoj drejt bashkimit të komplet opozitës. Me federat, konfederat, terma janë ato, regulohen, zgjidhen ato, do ke zgjidhje. Po drejt asaj po shkon. Prandaj nuk e duan Berishën në atë, prandaj po ndodhin të gjëra. Të janë shumë të rëndësishme. Pastaj ti hym, ky foli me këtë, ka bërë pazar, ka ndërhyrë, këta janë, pastaj smarojmë të rrim. Janë teori që, gjithsesi, ju keni parashikuar një protest kombëtare më datë 20 shkurt. Po. Si e konsideroni këtë protest, ose si e konsideroni gjithë grupimi, jo vetëm ju, pra si një fillim, apo si një fund të diçkaje që do të marë formire mirë? Një vazhdim i opozicionit,
tashmë edhe i bashkuar drejt bashkimit përfundimtar dhe vazhdimit të opozitës deri në rrëzimin e këtij regjimi. Është vazhdim. Do thoja unë, por mos më kërko më shumë sepse prej dom lidhen forumet, do përcaktojnë strategjin, taktikat, gjitha se një protest kombëtare nuk është thjesht hajde mblidhemi, kupton? Patjetër, patjetër është një skemë folklorike, është një veprim i madh, një akt i madh politik. Kështu që do ta shohim, do të mblidhen në forumet, do mund të jo se nuk di ose nuk dua ta mbaj sekret, po do vendosen shumë gjëra. Ne do bëhen të ditura. Unë dje pyeta edhe deputetën e Partisë Demokratike zonjën Nina Zhupa nëse do shoqërohet me një padi penale ajo çka ndodhi në parlament dy ditë më parë. Patjetër, më po sa padi penale kemi bërë ne. Jo, si antar kryesie. Po më po shoqërohet as nuk është problem me bë padin penale, ajo është shkelje. Është shkelje. E para thash 19 deputet që preshton, e dyta është shkelje e rëndë sepse nuk u lejuan edhe deputetët që nuk ishin preshtu. Nuk e leju, patju ishte nën kryetari i parlamentit të përjashta, nuk e lejuan, nuk e di këtu, nuk janë këto pamjet, tjetër, jepen i pamjet para derës, ishte nën kryetari, përse ka preshtu kush ata. E të tjerë, nuk mundën të hynin nga garta, se tani edhe garta, si ka një list me emra, aty, po, nuk është se për mund presin shumë gjëra, ata e kanë dhënë hurdhër, mos hap derën edhe kaqë. Dakor? Kështu që padi penale mund bëhet, po sa padi penale kemi bërë ne, të kushti bëjmë, të spaku. Tani, edhe këtu kemi ndarje, sepse spakun e artikulon çdo ditë zoti Berisha, me që është edhe në izolim. Ata artikulojnë me që jam këtu. Edhe ju, pa diskutim, por ka një pjesë tjetër të grupimit të unifikuar, le ta konsiderojmë, sidomos ata që mbështesin zotin Bardhi, por jo vetëm, edhe sepse në atë grupim ka edhe deputet që nuk mbështesin as zotin Berisha, as zotin Bardhi, po duket sikur po ndërtojnë një grupim të tretë. Dy gjëra janë të panegocueshme, puna e SPAK-ut dhe marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë të panegocueshme nga kush? E kanë artikuluar në çdo studio televizive. Janë të panegocueshme nga kush? Nga opozita, pra. Ne nuk negociojmë. Pra, pavarësisht problemeve që ka Zoti Berisha, nuk negociojmë, gjithçka është negociuar. Pavarësisht të... Më fal, e nderuar, gjithçka shitet në këtë botë. Gjithçka është negociueshme. Po unë desha të ndaloj pak se më iku çai bën gazetarit. Lero opozitën. Edhe një regjia pamjet, ju lutem. Atë gazetarit, se duhet bërtasim fort, më duhet ju... Ore, ne duhet jemi krah jush dhe ju duhet jeni krah gazetarëve. Ja, për pak, pandi regjizori ju ndo në... Sa po tashtu, se e pash po ishit nuk deshat ju nërpres. Gazetarin, e patani, po pashtu duhet cilët... Mire ka me neve, hajde, ne jemi armiq të këti vëndi. Do t'i komentojmë sa po të jenë. Ok, sa po të jenë. Është i proces që duhet... Me gazetarin si cilët, që po bëm punën e vetë. E tjetërin e mori kontrollu banesën, e mori nëntor, trego burimin. Po kjo është, ja, kjo është, ja, gazetarin e kesë. Ka rëndësi tjeti kujdojt, boj, ja, është i Euronewsit kë. Të në njofë. Urdo, shive. Iku. Ka që s'po vazhdoj, e keni juve, dini ju gazetarët të punë. Unë jam matë gazetarët, kam bërë debatën matë, për që është të pozitës. Shumë debatë fort. Ama sot jam me të. Tani, të kësejemi të kë pytja juaj. Gjithçka është negociueshme në çkuptim. Për vetë mënyrën se si shkojnë gjërat. A ta marrë që nga më përpara pastaj të spaku për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më fal tani, edhe një herë vetë amerikanët nuk lejnë gjë pa negociuar. Gjë pa negociuar nuk lejnë. Edhe erdhën në 2021-in e deklaruan se ishin mas protestës ishte 1 maj, ishte 1 val janarit në të Edi Ramës e deklaruan burr shteti. Dakor? E deklaruan burr shteti. Erdhën në 2012-ën, gati 2 vjet më vonë, 11 muaj më vonë, erdhi Hillary Clinton i këtu, takoj Sali Berishën i tha, Evropa duhet marrë shëmull nga demokracia shqiptare. Pa këtë përuar, po hajde. E ja tha këtë. Mas 6 muaj, Sali Berisha dorëzoi pushtetin me zgjedhjet lira dhe të nëshme. Urdhëro me qelë sandorë si pas regullat. As kush se ka kritiku paktën për zgjedhjet e 2013-ës. Sali Berishën, madje, demokratët thonë në ke hyrë në hakë. Me gjithatë, e dorëzoi pushtetin. 10 vjetë më vonë, shfalet në ngrata pa pushtet. Pa kur? Kur ishte? Ti se ishte në pushtet, ishte burë shteti. Kishte ndërtu një nga demokraci që duhet merë të shemull Evropa. Ndërsa 10 vjetë në opozit u bënë ngrata. Tani të lutem, këto janë konjunkturale. Pra ne se s'ka gjëtë pa negocueshme. Ne se ndronë politika o huku të se kanë turpë Amerikanët, historia ka të regu, hyqa e Amerikanët, kanë luftu me vjetnamezët, pas të janë bërë miqë, me gjithë, këshu ka ndodhë. Kjo është politika të rejashme. Tani, të vim të kësë paku. Më falë,
Po, te SPAK-u, po. Vim të SPAK-u. E dëgjuat besoj Arben Amente. Ndolen paktën dy gjëra që mu ma vranë veshin më shta më tepër. Se për inceneratorët jam marrë vetë. Jam një nga denoncusit e partë inceneratorve në tëtor 2020-ës. Për partin demokratike flasë. Inceneratorët kanë kohë, po. Të partë të inceneratorëve në tëtor 2020-ës. Eto. Unë po marrë vetëm dy gjëra. Që nuk i kam ditur. Që tha, ke dy prokurorë, tha. Njëri ka marrë shpitha nga një end fetar, ja shfalur. Një shpitha nga një end fetar, tha. Tjetër i tha, ka bler vilen, tha, me gjysëm qmimi të kompania, e ish grua stia, nuk e dita njëse. Personi tafër të Ahmetajt. Tani të lutem, në qofë se këtë janë marrë para vetingut, a i që ka bërë vetingun duhet shkojnë në burg, se të kanë shkel ligjin. Kushtet disa gjyqtare prokurorë janë largur nga puna, pse prindrit i kanë dhuruar 20-30.000 euro, dhe prindit nuk ishin gjendje nga Italia, ku ishin, apo vllaja, apo motra, apo kunati, se thotë ja ka marrë borxh atyne, nuk ishin gjendje, të vinë ta justifikojnë, i kanë pas pastra apo jo. Si u fal ka banesa, ende të fetarja falin në varfërve, më njerëzë në nevoj, po jo një prokurori, nese, të rikjo. Qovë se këto i kanë marrë pas vetingu të dy prokurori janë për ndjeke penale, se janë dalon ligjit pranojnë dhurata, apo të marrin në nëshmimin e tregut. Ne kemi denoncuar kushe disa prokurorë gjyqtar që kanë blerë shpin në nëqmimin e tregut, me 50-60-70% të qmimit, ndryshe nga të tjiret, vetëm sepse hynë në konflikt interesi me kompanit për katse. Ka qenë një prokurore që e kishte nënhetim pronarin e kompanis dhe kishte marrë për apartament me nënqmim nga jo. Po këtë tjetëri pëse nuk jetohet? Pra, më kuptoni tani i dhju thoni, që të negocosh me këtë SPAK, që besimi kemi? Flasim SPAK, se prap ka prokuror edhe gjyqtarë. Duhet edhe një mesazh i fundit se jemi në limitet e kohës. Okej, dakord. Gjata, unë ju bëra një pyetje, izolimi i Berishës, çfarë efektesh ka prodhuar në aksionin opozitar? Bashkimin e opozitës, grupit parlamentar të opozitës. Dhe nuk e deklaroj se ne kemi kohë që e deklarojmë, por nuk na dëgjojnë, e deklaroi Gazbardhi sapo u kthye nga Washingtoni. Nuk bëhen gjërat me izolim me dhunë si në kohën e Verogjës. Nuk bëhet, a dhe maksimumi që mund të bëj, që i bërë atëherë, i zgjati pushtetin. Sot as pushtetin nuk të zgjat. Gjërat bëhen me negocim në politikë, me tërheqje, me zgjedhje lira të ndershme. Asgjë nuk do zgjidhin me izolimin e Berishës. Ju falenderoj shumë për ikë. Faleminderit juve. Kënaqësit ju kisha në studio, do të shkëputemi për pak publicitet dhe vetëm pas pak do të jemi me deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Oriola Pampuri.